Artan Tafani, bashkëpunëtori i drejtësisë, ka zbardhur disa ngjarje të rënda kriminale. Për këtë policia ka vënë pranga 12 persona, ndërsa 4 janë shpallur në kërkim. Konkretisht, Artan Tafani ka zbardhur 6 vrasje, 5 vënje eksplozivi, 3 vjedhje me dhunë, 3 tentativa për kryerje vrasje dhe një rast kanosje polici. Janë vënë pranga të policisë Lulzim Spahija Arapi, Ligor Romanska Erisiano Abedini, Bledar Berberi, Mariglen Topuzi, Bujar Abedini, Enrico Gjahysa, Klea Gjata, e dyshuar për veprat penale për kraje autorit dhe moskallëzimi i krimit, Idris Mane, Fation Veliu dhe Laert Hajiu. Ndërkohë janë shpallur në kërkim shtetasit Lorenz Lala, alias Ilir Lamberti, alias Christian Lala, i dyshuar për veprat penale vrasja për gjakmarje, e kryer në bashkëpunim në dëm të viktimës Salvi Bashaliu, Firdeus Berberi, i dyshuar për veprat penale vjedhja me dhunë e kryer në bashkëpunim, kanosja për shkak të detyrës dhe prishja e qetësisë publike. Kristi Bigjeku, i dyshuar për veprat penale shkatërimi i pronës me eksploziv, e kryer në bashkëpunim dhe sigurimi i kushteve dhe i mjeteve materiale për të kryer vrasje, edhe kjo e kryer në bashkëpunim. Ederin Caushi, i dyshuar për veprën penale sigurimi i kushteve dhe i mjeteve materiale për të kryer vrasje, e kryer në bashkëpunim.